Më mërë mandë nëruar të lëshikues, së radio televizionet Ora News, mërse vini edhe sot në Sport Debat, se që do të djelë, këtë të jemi së bashku për gati 1 orë 30 minuta, do të flasim sot për Superligën Shqiptare, për fazën përgatitore, për mërkatën e dimit, po sigurisht edhe për ekipin tonë kombëtar. Mi mbrëma dhe përshëndetje, në ndishtin në radio, në 96.7 MHz live, në ndishtin dhe në internet, edhe në live stream, në oranews.tv. Me njerë pa unë bërkodë të prezentojmë tëftuarit për mbrëmin e sot. Vasil Bici, specialist futbolli, mi mbrëma, mirë se ka ardhur. Mi mbrëma. Eduard, vitin barë, sigurisht e... Me gjithë ju. Eduard Zhupa, specialist futbolli, mi mbrëma, mirë se ka ardhur. Mi mbrëma dhe ju. Mi mbrëma. Miguel Memeli, futbolist, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë se u riktheve, Miguel, në Shqipëri dhe vitë mbarë. Në anën tjetër, Aurel Pepa, kolegu im, mirë mbrëma, faleminderit. Aurel, Max Tashi, mirë mbrëma, faleminderit. Arbi Laçi, kolegu im në Sport Express, mirë mbrëma dhe faleminderit. Do të diskutojmë pikërisht për ekipet e Superligës, kriza ekonomike, patjetër, me Tiranën është e fundit. Ta nisim nga fundi, sepse fundi në njerë është më i rëndësishëm, se po ta kthesh përmbys rënditjen na del e para. Zoti Bici, Tirana ende në ajër, deri tani vetëm një, Ilion Lika. Një futbolist ka marrë. Mendimi juaj? Jemi... Kishim menduar një mërkatë më të fuqishme. Jemi konsumumës, kemi konsumumë me orë të tëra, me rubrikat të tëra sportive, në lidhe me Tiranën, me gjenin e saj, me të thanë të drejten ashtë përkeqardhje, ashtë për në gjenin alarmante dhe... Si skuadra kryu qytetit tonë, si kryu fjalla futbolit tonë, si 24 herë kampionia jonë, të vjenë sinqerisht keqë. Por, si e ka gatu, ashtu ka përfunuar, një mungese madhe përgjithsit, nga njerëzit që drejtojnë dhe kanë drejtuar, që në mërkato, që në organizimin e grupit, që në treningu në skuadrës, në shumë probleme dhe mështë nalëmi vetë në problemet financiare, sepse Tirana nuk do t'ishtë në atë pozicion, edhe sigur pa lek fare t'ishtë. Unë them që dhe dëshëroj nga zemra, dëshëroj nga shpirti që Tirana në fasë dytë t'i lënë pas ato problematikat dhe... O po zbëri mërkato, si dhe bëj? Një për tjera marë. Unë them që grupi i lojtarve që ka Tirana, të pak për fazën e parë, nuk i ka për atë klasifikim. Aty nuk du të bëjë analizë të holëshishme të reparteve, por nështë një pik të fort për cilën kishe nevojë që ishte portieri, duke mos ulë vlerat ati djallet, që është djallet rrithë, ka një perspektiv, nuk ka një fantazis, ka një meskushor. Të gjithë lojtarët e saj moshe, dhe më thanë, mund të aktivizohen kur ka një skuadrë të forte, ka një skuadrë që ka rezultate, dhe vetën atëherë mund të futit një djallë në atë moshë. Por ati i ra në shpatët ati të njoma, i ra bara e majtës të peshë Tiranës, në një moment kur vetë Tirana ishë në krizë. Unë dhejmë që ata futbolu që disponon, kanë lujt me skuadrat të Superligës dhe nuk kanë lujt keqë. Të fillu nga reparti mojtës, me sfuqë dhe suni flasë. Janë vënd fundit, zoti Bici. Për të mos me qenë në të klasifikim. Janë vënd fundit. Unë nuk them të që ata, atë një mungon një sulmus i rangut me medhët, apo një mesfushor i rangut të Gilman Ligës që i iku, apo një mrojës i rangut të Dushku që i iku të Flamurtari, por... Ju personalisht, me ndoni së do të dalë, do të shpëtoj, që ndronë Super Ligës? Në ardhën e Ligës, i ka mëllë një boshtek, ka mëllë një boshtek gogja në port, sepse... Po të marim edhe në një mrojtës, me ba në një arnim edhe me mrojtje, dhe thëmë që dhe të kje tjetër fëtyre Tiranës, se po të marim me pike që ka hum, mundjen 7-8 pik, 10 pik, që nështë për defektet njani dhe për tjetët të veprimeve sporadike, personale, janë hum 7-8 pik, 10 pik. Dhe duke pas dhe 12, mund ishte 22 pik që i sot Tiranë. Që që thëmë, unë shpresoj që në fazë 2 do tjetë një tjetër fëtyrë e Tiranës. Zote Zhupa, Tiranë dërë tani në vënd numëro duket. Jo, unë mendoj që në basë justifikimi që ka qeni donatorve minutat e fundit, orën e fundit për saj përket marrës skuadrës, nuk ishin hapësira për gjetur lojtarë të mirë. Në këto momente, Tirana është terapia fundit që kryohet, do më thënë, është edhe 20 ditë ko, për mbyllën e në mënyrë zyrtare, do më thënë, kontratave. Nuk duhet me nduar shumë, sepse bën një zgjidhje për saj përket portës, duhet kryuar shtylla kurizore e skuadrës,
mund të përfitojnë edhe nga emisioni që jemi duke drejtuar live, ja ku e kanë zotnin me mailin këtu. Mos hezitojnë shumë, nëse duan shpëtojnë domethënë edhe punën e rënës nga kategoria, sepse duke marrë lojtarë të cilët kanë bagazh, qoftë eksperiencë, qoftë fizike, qoftë edhe realizimi golave, nuk duhet mendosh dy herë. E dyta, kosto ekonomike, mendoj që duke pati informacion për të dy donatorët cilët janë në drejtim, mendoj që janë njerëz serioz, janë njerëz cilët e duan skuadrën, kanë kapacitet ekonomik, bashkëpunimi duhet jetë koordinimi dhe me bashkin duhet jetë në këto momente, duhet jetë jashtëzakonisht i mirë, sepse nëse ata nuk ndurin në këto momente, është shumë e vështirë për skuadrën. E dyta, lexova sot në shtyp që shumë lojtarë cilët kanë qenë, domethënë pjesë e saj skuadre që nuk dhanë atje ku duhej nivelin e përshtatjes së skuadrës Tiranë janë larguar, janë hap vende, por mënyra e menaxhimit të skuadrës duhet bëhet në atë mënyrë që lojtarët cilët duhet vinë nuk duhet jenë profë të Tirana, po duhet jenë të përshtatur direkt me mënyrën e ekzekutimit të lojës Tiranës dhe me psikologjinë që ka kjo skuadër. Ska kohë për profë. Ska kohë për profë. Mendoj që prurjet që janë lojtarë cilët edhe nga projekti e njohin mirë filozofinë e Tiranës, duke qenë dhe me Mehdi që ka qenë pjesë e asaj skuadre. Lexova edhe për Hamdi Salin. Nëse do jenë, domethënë, nëse Tirana do zgjidhë me këta dy në sulm, mendoj që do jetë nga skuadra më kryesore për sa i përket sulmit dhe do ketë efikasitet. Duhet zgjidhë mbrojtjen edhe një mesfushor i cili duhet të jetë organizatori playmaker i skuadrës. Kurse pjesë të tjera pasaj duhet kthehen senator për të shpëtuar Tiranën, se kush i bën? Un po ka kosto kjo? Jo, më vjen. Ka kosto financiare, po. Kosto të bicep. Të më falim se për i zërradhen me Mehdi. Jo, e kam vënë me Mehdi, se do flasi pak për aventurën arabike. Un si ish trajner dhe si njeri i marrë shumë me futbolin, unë do të thoja është një privilegj që futbolist të këti rangun gjinën të lirë në këte kohë, sepse periuda e janarit, edhe tërë janarit, është shumë e vështirë që të gjenësh shu sulmus të mirë fillt në këte periud të lirë, sepse janë të gjithë në mërëna kontratët. Dhe them që jo për të ba atë mërkatën e me Mehdi, se s'ka me të me e ba unë, me Mehdi ka qa vetë për pa i ba propagandën unë edhe reklamën unë, por me Mehdi e ka reklamën vetë, sepse është një futbolist me bagajsh që Tirana ka shumë nevoj sot për me Mehdi, po nëse mund marrën dhe Salinë dhe do të bash një dyshe mjathë e kompletur. Sa vështirë duke të harbi, kështë e diçka? Jo, prefekt profesioni, më leoni të tregoj se Morina është përforcimi fundit i para pakorve të këtira. Ka marrë Morina? Marrë Morina, po. Lasë Skënderbeu me konsensus kanë gjetur akordin. Ndërko që nesër mbrin fantazisi për cilin për flisit, duhet parë, por është i konfirmuar pas i vjetë ka qenë tek Vlaznia bëtë fjalë për Malazezin Delic. Delic. Të pak të këto janë zhvillimet e orëve të fundin. Ndërko që ka një sulmues brazilianin cili ka marrë pëlqimin e stafit, për momentin, gjërat duken në rrugën e durës bashku me rikëthimin e ligës. Edhe është edhe një fakt tjetër shumë, që Tirana ka nevojë për lojtarë që i njohin mirë kampionatin tonë. Kjo është e keqë, për eksperimente. Që që nëse do vinë lojtarë të huaj, pa eksperiencë në një e durë. I shojnë kaset. Kjo është një problem më vete. Dhe mendoj që nëse Tirana, pra me grupin që ka, do të ketë 4-5 përforcime të nivelit lartë, pasi po flasim me Melli, Salihi, apo edhe Delish, për shkakun që i njeh mirë kampionatin shqiptar, mendoj që Tirana, edhe pse është një problem tjetër, që nuk e dim nëse me Melli apo Salihi, janë mësuar të luftojnë, ose të luajnë me një skuadër që lufton për mbijetesë, sepse edhe këtu për shkakun futet një mentalitet tjetër, që është fakti që nga lufta për titull kampion apo për trofe, të futesh në një skuadër që pavarësisht emrit, do të luftoj për mbijetesë. Dhe kjo është një problem vetë, mendoj që edhe këtu ana psikologjike për shkakun ka rolin e vet tek Tirana mentalisht. Tirana ka filluar shumë mirë mërkatën. Je më tepër kritik se ç'duhet. E ka filluar mirë. Po, Ilion Liga është blerje 7-8 pikë që ka humbur këtë sezon. Jo, 7-8 Tirana me Partizanin dhe me Lushin ka humbur nga mos eksperiencë e portierit. Pa, ata ishte bërë portierin si ku fajn, po a i që së shënoj. Së shënje, janë druar, ka qenë dhe djallë tjetër, mos ga bojnë. Edhe me korqë. Ska që vetë portieri. E fillojmë edhe në korqë. E fillojmë në më dhënë nga një portieri me shumë eksperiencë. Se mbrojtë që nuk janë... Po, më thuë e një sulmus Tiranës, pa i parë gjukuar. Thamë fillimi mërkatës. Apo i me spushohë. Në qofë se realizohet, në qofë se... Mima, pa nuk ani velin e Salin, ose me velin të përpërdiu. Salin është bërë një ofertë, problemi është se Salin dhe me velin, dhe thamë të tu, po pa, se kemë dhe Migeni këtu, ka një kosto. Problemi është e përbalojnë donatorit i anës të kosto, se së mund marrë është dhe një sulmus. Këtë gjurruk, o bjerë nga kategoria, o pa guaj kosto. O shto kosto. Ka dhe një problem tjetër, dhe parë edhe forma e emrave
Atë po themi, për Deliçin. Në që përse marrin Deliçin që ka qenë të Vllaznia, unë themi që është blerë shumë e madhe. Problemi është që a formë është Deliç. Kjo duhet parë. Nga sa informacion kam, di që në Malin e Zi, ka luajtur rregullisht, ka shnuar 7 gola, gjë që tregon se është. Në qoftë se arrihet, atëherë Deliç është një përforcim shumë i mirë me atë që kemi parë sezonin e kaluar. Arbi, po pse me 3 lojtarë do të mbylli mërkatën Tiranë? Po Tirana po shkon shpejt në kategori, dali kampion. Do marrë edhe 70 lojtarë. Në gjysmën e parë të mërkatos dimrit. Gjysmën e parë që nis me 3 të piketuar dhe një që është në pikë pyetje. Pasi futbollisti brazilian nuk është konfirmuar. Unë mund të them që gjërat janë rrugën e dur. Është momenti kur të gjesh 4 lojtarësh pothuajse pamundur, tregu vendas nuk ofron pothuajse asgjë. Tirana sot po rrin ndërtohet. Tani Lika dihet që kanë Babasi, ishte bërë konsensus, nuk është e bëri Halili. E kishë filmos, e ka mbyll Babasi atë histori. E di gjithë që lejoi Kastrioti normal. E lejoi Kastrioti. Morinën, ju e fat, ka bërë një marrëveshje gentlemen. Ishte çështja dushku që ktheu përgjigje. Ishte çështja dushku. Të sqaroj diçka. Tirana po rindërtohet duke ripar gabimet që bëri në periudhën prill-maj të sezonit kaluar. Janë po të njëjtë lojtarë që u larguan si pa dëshiruar nga X drejtues apo ata që ishin dhe drejtonin skuadrën, po patjetër aty nis vendi fundit ku jemi sot. Por rikthehen ata me dëshirën për të shpëtuar sezonin me ata cilët i largoi. Ka marr Ilon Likën, tentoi të merrte Dushkun, nuk ja doli, ndërkohë që ka mundësin ka rikthyer Morinën, gjithashtu synon të tjerë lojtarë që kanë qenë më parë pjesë e kësaj skuadre. Besoj se deri tani janë rrugën e dur, mbetet për të parë se çfarë do të bëjnë në vazhdim. Nuk mjaftojnë. Edhe në përbërje, po, për të mbështet zotërin edhe në përbërje, do fillu nga Kërçiku në krah djathtë, me Vrapin, me Pashajn, në mesfush, edhe në sulm, nuk janë futbolistë që nuk kanë luajt me klube tjera dhe nuk janë futbolistë të nivelit të dopt. Ata kanë pas fatin, jo të mirë që një pjesë e tyre kanë qenë të dëmtuar dhe e kanë prish portretin e skuadrës dhe kanë humbë nga një gol diferencë duke humbë neshët. Zotë Zhuba, çfarë duhet Tiranës në mërkato? Kush janë? E parë njërë duhet një budget i cili duhet jetë budget që të përballojë gjitha lojtarë që do kënë nivel. Sepse ana ekonomike mendojnë që onë për parë skuadrën. Primaria. E dyta, unë nuk jam dakord të më thëmë, sepse Tirana mund të marrë një ose dy sulmusa. Mund të shohë dhe sistemi lojës. Repartit më kryesore? Repartit më kryesore sulmi. Mbrojtja më mirë sulmi. Duhen dy sulmues. Minimumi dy ose tre. Unë po të isha në rolën e trajnerit, do të kërkoja tre sulmus. Tre sulmus sepse nuk ka kohë Tirana. Tirana nga ndeshja ndeshje, duhet fitojnë ndeshjen e parë pa tjetër. Dhe të futet çdo ndeshje për ta fituar. Nëse Tirana kalon me sukses katër ndeshjet e para, pjesa tjetër pasaj fillon merë frymarrje skuadra. E dyta, nuk e di për sa i përket edhe periudhës përgatitore ku do lëvizit Tirana. Deri tani në Shqipëri. Deri tani në Shqipëri. Nëse duhen sa më shumë ndeshje miqësore në këtë periudhë. Ka bërë një me Dinamo, ndje pa gola. Arbi? Pa ndeshje miqësore për të parë veprurjet ose lojtarët, unë nuk jam dakord me lojtarët cilët mund të jetë në lojtari huaj, sepse pjesa mentale e lojtarit i cili vjen nga i vendi huaj, por të futur kë pjesa mentale shqiptare do një faktor kohë. Do minimumi një ose dy muaj, kushdo që tjetë, mënyra ekzekutimit lojës. Tirana e ka lakun fytë që spret për prova. Atere eksperimente nuk mund bëhet më, terapia që duhet bëhet direkt. Dhe ajo që është me mira, duhet mërkatu e fuqishme dhe duhet lojtar pikant cilët do t'i qërbenjë skuadrës. Në pikat kyqe, mendoj fillojt nga sulmi, me sfusha një organizator, porta u zgjidh dhe një qëndërmrojtës. Pjesë të tjera Tirana e ka pjesë plotësuese, siç tha edhe Vasili. Sa për të shpëtuar? Po normal, sa për të shpëtuar. Dhe e dyta pasaj, pjesët e tjera pasaj, mendoj që pjesa teknike nuk i mungon organizimit Tiranës, ka staf përgatitur brenda, ka terrene të mira, edhe ajo që është më kryesore, mendojnë edhe pagesat, pasaj mendoj që duhet jenë, do më thënë, në ditën e dur dhe në kohën e dur. Që diçka për të shpëtuar? Jo, nuk jam dakord për një arsye të vetme, sepse tregu vendas nuk ofron pothuajse asnjë mundësi. Në përjashtim të lojtarëve që rastin e Mellit apo ndonjë tjetër që mund të kthehet, të tjerat janë nën kontratë, askush nuk ka luksin të t'i jap. Mund pritet kontrata, mfal, mund pritet. Kontrata me anë financiar mund pritet. A paguan ti apo jo? Kundrejt pagesës. Po, ka buxheti është ai që buxheti është ai që. Ose konsensus. Nëse do vazhdoi, duhet të fut buxheti mirë. Konsensus këtë ditë si një. Ka konsensus. Në marrëdhënie profesionale nuk ka konsensus. Edhe Morina që mund të vi, e kupton, mund të vi. Ka me okein. Po, kart me okein e takat. Po, okay, po, dakord. Është bërë një marrëveshje gentlemen. Po, është firmosur. Ka marrë form prerë.
Se ti taka e është portugalisë. Nesër vide. Si? Po na ndjek në live stream. Më rregull, kur merr form prep kur shkon kontrata, sepse nganjëherë janë gjërat që okej, okay, ndali pak te Mehmeti se ka pasi aventurë të bukur se është i dashuruar me Arabinë Saudite. Sa jeni kthyer, çfarë mund na thoni? Si ka qenë aventura në Arabinë Saudite? Po un kam luajtur për gati 3 sezone. Sezoni i parë ishte i shkëlqyer, sikurse edhe i dyti çik më. Si e keni shumë i kënaqur nga veti? Kurse ky i treti u riktheva te skuadra që kanë qenë fillim. Megjithatë nuk gjeta atë skuadër që un kam pasur të bëj fillim fare kur ka qenë trajner edhe Zlatko Dalić, i cili ka pasur Dinamo në Shqipëri. Megjithatë gjërat nuk ecën mirë edhe njeriu tani duhet të jetë edhe konshient me veten që është më mirë që të hapësh rrugë diçka e të re. Se vendos sot të prishtit marrveshjen. Atëherë marrveshjen nuk e prisha unë, marrveshjen e prish klubi nëse dëshiron. Dhe kundrejt një detyrimi. Por gjithsesi mendoj që ishte zgjidhja më e mirë për dy palët. Jemi ndarë shumë mirë. Dhe e thash që kur një klub gjërat nuk ecin, atëherë fillojnë edhe njerëzit mendojnë ndryshe, kupton? Ashtu sikur se është edhe Tirana në këto momente, që do njerëz të rinj, të freskët. Patjetër. Kështu që e zgjidhëm me konsensus edhe largova. Si është niveli në kampionatin e Arabisë Saudite ku ju keni luajtur 3 sezone? Niveli i lartë. Është niveli i lartë. Fiziko-taktik më tepër? Ka lojtar të njohur nga Evropa? Atëherë mund të përmend Williamson, suedezi, ka luajtur për 4 sezone te Hilali. Jo shumë të njohur, lojtar brazilian kryesisht, Argentinas. Por pagesa si janë apo në varësi të çmimit të naftës? Është një kampionat shumë i fortë, desha thosha, kështu që pagesat pastaj janë si, në si çmimin 4-5 ekipet e para paguajnë shumë mirë. Paguajnë shumë mirë. Në krahasim për shkak me disa kampionate të Evropës. Të... Jo, jo. Kam fjalën për disa shtete paguajnë më tepër se sa në Evropë. Pra kanë një nivel të mirë. Paktën 4 ekipet e para paguajnë nga 1 milion gjysmë te 2 milion dollar në sezon, lojtar. Në sezon. Mëmeli, kthimi juaj në Shqipëri është një hap pas për ju apo keni pasur oferta edhe nga ekipet të tjera? Po un jam larguar, jam rikthyer për disa herë, kështu që nuk është as në këtë periudhë. Për bërë një risi kjo. Megjithatë Mëmeli si Berlusconi në politik. Jo, jo, megjithatë janë pranuar për gjithë futbollistët. Jo, absolutisht. Është një rikthim si atë gjithë ato të tjerët, por që duhet ta ambientohesh. Nuk ka, nuk përbën ndonjë problem për mua. Çfarë keni vendosur këtë herë? Ose po e bëjmë pyetjet drejt për drejt. Po shqyrtoni dhe oferta nga ekipe jashtë Shqipërisë, përveç se këtu që e di që keni shumë oferta për i zvërtetës. Ne për momentin jam duke kaluar pushim me familjen. Që për ofertat do të bisedojmë edhe me prokuratorin tim e menaxherin ditë të ardhme. Do të shikojmë se çfarë mund të jetë më e mira. Po që besoj se unë mungojnë ofertat dhe nga jashtë, apo? Do të shikojmë, ka ko, besoj se ka ko akoma. Keni pasur oferta nga Tirana, Partizani? Nuk kam asnjë ofertë nga ekipet e... S'ke pasur, pasi se ka qarkulluar në media se kur ke pasur oferta nga Tirana, nga Partizani, apo janë thjesht dëshira? Këtë publikisht tu, pavarisht se media e shkruar e egzageron gjatë në qikë. Tu kemi edhe Arbrin i cili... Arbrin i shkruar, dhe? Êshtë pjesë e media e shkruar. Ekshë shkruar të ekspresi, dia, sot. Por, jo, Arbri bën gjërat korrekte gjithmonë. Për batutë thosh. Pra zyrtarisht nuk ke pasur asnjë kontakt asnjë ofertë. Nuk kam asnjë kontakti me drejtuesin e kampionatit shqiptar, kështu që nëse do të kisha do thoja. Nëse do të kishe, këtë zgjidhje, Partizanin apo Tiranën? Klamurtar. Nuk e di, unë te Tirana te Partizani nuk kam luajtur ndonjëherë në karrierën time, megjithatë ambientin e Tiranës unë e njoh. Unë e lash atë skuadër kampione për 24-ën herë. Dhe në mentalitet e di se çfarë ka ajo skuadër brenda. Këto momente është përgjegjësi shumë e madhe për cilin do lojtar që do të shkonte aty brenda luante. Përgjegjësi radh par sepse do të hidhen lek, do të sillen lojtar me emër. Por është e rëndësishme që do ta marrësh atë skuadër nga ai nivel aty ta ngresh më sipër. Sot në këto momente që flasim, Tirana me këto llogari është 90% e dalë.
janë 18 ndeshje të mbetura, të paktën Tirana duhet të fitojë gjysmën e tyre 9. Tek 39 pikë ose 40 pikë Tirana është shpëtuar. Tani i duan Tiranës edhe 28 pikë apo 27 pikë. Në gjykimin tuaj, në eksperiencën tuaj, e ka të mundur rase siç matematika, matematika lejon. Si kolegët Xhupa. Sepse edhe kam ndjekur çik kalendarin, nëse i fiton 8 ndeshjet brenda. Edhe një jashtë fiton sigurisht. Pra pas fitoj 9 takime gjithë. Por duhen njerëzit. Unë nuk mund të sugjeroj se si bëhet kjo punë, sepse ata njerëz që kanë marrë përsipër sponsorët e din më mirë se sa unë se si duhet ta bëjnë. Por mendoj personalisht, mendoj që zgjidhja e vetme është të paguash edhe të paguash cilësi. Okej. Okay. Një pyetje të punë fundit para se të shkojmë publicitet, do mbyllni karrierën tuaj në Shqipëri tek cila skuadër? Ka do të zgjidhni? Jam në Sinj. Jo sot, a? Flasim. Mbas disa vite. Kam njëri që përshkruaj të ardhmë, kështu që jo, ke ndonjë skuadër zemre për shkak? Që do doje ta mbyllë karrierën një ditë? Ja, asgjë s'është në zemër sot. Okay. Është gjë ekonomi tregu, kështu që. Ka dalë një frazë në fakt në Facebook, me Melli shkon atje kush paguar më mirë. Jo. Ha, e thash më figurativ, ha? Nuk ka nga këtë gjë. Është profesionale. Kuptohet, duhet. Sigurisht pagohet, ai që është profesionist pagohet. Ai që e thotë është në zemër, për mua është tregohet mediokër. Okej, shkëputin në fakt çaste, shkëm në publicitet. Ja, kur i kthehemi sërish në studio në këtë pjesë të dytë të emisionit, do të vazhdojmë edhe për pak çaste për Tiranën. Arbi, pyetje për me Mellin. Ishte një pyetje për me Mellin. Po, kishte bërë llogaritë të Tiranës, sa pikë duheshin për të shpëtuar. Jam kurioz di nëse ke bërë llogaritë Partizanit, sa i duhen për dalë kampion. Se ka mendu Partizan. Për të shpëtuar, se cilën nga dy ofertat ke mendu më tepër? Nuk e di tani, po kush i fiton gjitha ndeshjet del kampion. Gjitha ndeshjet e mbetura. Ideja, okay, është e qartë. Ideja ishte edhe nëse Partizani i fiton gjitha ndeshjet e mbetura del kampion. Jo, Jesi të bëri një pyetje së parë, nëse do të kishe mundësi të zgjidhe mes dy ekipeve këtë zgjidhje, dhe me që mora vetëm me Tiranën, doja të dija a ke mendu Partizanin. Kjo ishte. U mora me Tiranën sepse është ambient që e njoh. Ti e di shumë mirë këtë punë. Po kjo zot thotë se përjashton Partizanin. Sigurisht. Nuk diskutohet ajo punë. Kur mos thuaj kur. Por unë kontaktet nuk i kam me asnjë nga këto dy skuadra, as me Tiranën. Fola më tepër për Tiranën sepse e njoh. E njeh, po, të kuptoj. Mentalitetin, njoh klubin, njoh njerëzit rreth saj. Edhe dim shumë mirë se çfarë mentaliteti kanë, edhe këta si tifoz. Pavarësisht se këtyre i vjen keq sot, po këta kurrë nuk e pranojnë që janë vend fundit. Këta duan gazeta këthej me kokë poshtë. Ta cjejnë parë. Pra, po, në thonjë za kjo, në formë... Po, sigurisht. Shakaje, por mentaliteti kësaj skuadre është tjetë gjithmonë lartë, tjetë e para dhe shpallet kampion. Sepse njerëzit të kjo skuadrë, tifozët, nuk naqin asë njerë. Asë me vëdën e dytë, asë me vëdën e tretë, asë me një kupë Shqipëri, asë me një superkupë. Shë mentalitetit tilë që këta njerëz duhet të dalin kampion. Maxim. Edo mendoj një diçka në tilë. Qovë se këtë skuadrë da marin dorë, si që është si diskutohet për Refika Lili dhe Morina, besoj me eksperiencë që ka Refika Lili, do të gjejë zgjidhjen e duhur që Tirana të shpëtoj të sezon. Spret koha, ky është problem. Dëgjoj. Mendoj që Halili i ka të gjitha mundësitë dhe të gjitha risorsat e tij. Nuk ka Halili dora e Zotit. Jo, mos i personalizoni individet. Me gjithë kontributet që mund t'japin, kontributet e vëra që mund t'japin në rritjen e një skuadre. Nuk ka Refik Halili as Vasil Bizi Tiranën. E nxjerr grupi punës nëse do të riparojnë ato gabime që shfaqin fazë parë. Megjithatë ka pasur problem. Ka pasur problem, drejtimi ka qenë sepse nuk ka vënë. Tirana ka qenë problematik. Nuk i ka vënë çështja e Tiranës. Tirana ka marrë nga 60 milionë lekë në muaj. Është pagu Tirana, nuk është ka pas Tirana i shkelmon ato lekë që ka, i shpërdoron. Mirë, po aty tash unë si trajner flas. Mund nuk me mushte synin asnjë nga ata futbollistë, një pjesë e dërmuj, nga 30 kilqa. Dëmëdhan, po tishe Tirana e kos me Mellit, ose Tirana atyre viteve që një fun, nuk mund tishin as Tirana e treta, s'ka duru e treta, dëmëdhan grupi
skuadra e tretë e Tiranës nuk mund të vinë në rradha me lut. Le të përmendim disa emra. Kemi Gentian Muçën që është një lojtar, them, lojtar shumë i mirë Gentian Muça, lojtar shumë i mirë i kampionatit shqiptar. Kemi Pashan që ka eksperiencë, kemi Çodën që ka qenë një nga lojtarët, themi më të mirë të Teuta. Maksim, tani unë nuk e njoh Çodën, s'duhet ta parajgjykoj. Ska sa Çodën me Salim me me. Nuk diskutojmë televizion, nuk diskutojmë. Mund të lagojmë futbollistët. Themi në futbollin shqiptar Çoda ka qenë një nga sulmuesët të të një perspektivë absolutisht dhe më të mirë. Tani pse nuk po jep ky lojtar? Atëherë kjo është për të parë. Ka shumë arsye. Pse skuadra për shkakun nuk funksionon dhe kjo është për të parë. Përshtatje, është përshtatje, se edhe Kuaresma kur erdhi ke Inter ishte nga më të mirët. Po nuk blen nga Porto rekord, është i timurio, me me. Do të tregoj një fakt shumë interesant. Në 2009, kur ne jemi shpallur kampion, ekipin e ka pasur Refik Alili. E ka pasur si donator i radhës. Në Bonë Zgaboj kanë qenë 4 donatorë. Po, ka. U larguan 3, jo, ishte si donator i radhës, Bonë Zgaboj. Dhe u vendos stranjeri me pëlqimin e presidentit, të zotit Alili. Dhe nga ky Sky këtu, filluan, pastaj u morën dhe lojtarë dhe u formuan një skuadër. Këtë vit, Tirana nuk e ka pasur këtë, mendoj unë. Edhe drejtimin. Në lexim nga shtypi dhe nga media. Pra, ka pasur përplasje të trajnerit, se kush e ka vendosur dhe të presidentëve. Dhe donatorëve. Pra, në qoftë se nuk ka një dashamirësi, një bashkëpunim, një kupol drejtuese, një këtyre akseve, atëherë edhe gjëra nuk do shkojnë mirë. Prandaj thash që ky detaj shumë i vogël i 2009-s dhe i rëndësishëm bëri që ne të shpalleshim kampion. Pra, presidenti vuri trajnerin, zgjodhën lojtarët më të mirë të kampionatit në atë kohë dhe u shpallëm kampion. Jan është realitet. Tani këto gjëra këtë vit. Një hall, një hall zinxhiri që gjithë. Këto gjëra këtë vit, jo e dua këtë, jo se dua atë, po un dua këtë, po ai trajner kështu, po ky president pa parajgjuar askënd, ë. Ja të kuptoj, procesin. Kjo situatë për procesin sot nuk është përgjegjësi vetëm e X-it. Është e gjithë njerëzve që e kanë nisur këtë punë. Po të gjithë thot, jemi përgjegjës pas kush ma përgjegjësime. E lojtarve, nuk është vetëm e dikuj, mu nuk mund t'ja edhe është vetëm lojtarve, ose filan trajneri, ose filan president. Pra është një alë, do shta edhe bashkia në Mosgaboj. Bashkia, e ka për të tyrën, fondin e ka dhënë 200 milion lek në stadium. Për ta përmbledhur, është pak më ndryshe realiteti. Në verën e 2008-ës, në vitin kur Tirana shpallë kampion, pra të që përmbledhë Vera 2008-ës, mbyllën 2009. Po, 2009. Memeli ishte i pari dhe në Mosgaboj firmos në Korrik. Ka qenë kështu? Po, i pari. Dhe deri në fund të muajt gush, Tirana u ri bë nga e para, së se vinte nga një sezonit dështuar, me i keqë gjitha kora e në digjasht. Po. Realiteti kësa radhe është komplet ndryshe. Ndryshe nga qëfar Zoti Vasili thotë, Tirana, deri në datën 30 gush, nuk paguaj për 6 muajsh. Dhe këta lojtarët që nuk janë ato që duhet të luanin të kjo skuadrë, duhet falenderuar sepse pranuan të luanin pa para. Në datën 30 gusht në mbrëmje zyrtarizohen 3 donatorë, cilët në kushte emergjence afrojnë në disa lojtarë cilët ju përgjigjen apo jo pritshmërive, këtë le ta vlerësojnë të tjerët. Ky është sezoni se si nisi tek Tirana dhe në pas klima e tensionuar që ka përndjekur skuadrën javë pas jave dhe mos eksperienca e shumë elementëve aty, solli që ekipit përfundon të këtu ku është sot me një rezikshmëri shumë të lartë për të dështur sezonën. Fajtori kryesor, në pikpamin time dhe duke qenë se e njohë këtë klub pasi e mbuloj dhe ndjek nga afër për shumë vitesh çdo ditë, është Bashkia e Tiranës, e cila nuk ka përmbushur për asnjë moment asgjë nga premtimet që ka dhënë. Okej, ka një pyetje drejt për të tre edhe për panelin në anën tjetër. Aurel, shpëton apo jo Tirana? Sta mbyllim me Tiranën se kemi ekipet e tjera. Në qoftë se bëhet të paktën 80% e kësaj merkati që po përflitet. Çi do thotë, nga 11 futbollistë duhet dhe 9. Jo, jo. Flas 80% e kësaj merkati që po përflitet, se u përmend Saliu, u përmend Memel, gjithashtu janë përmendur disa lojtarë cilësor, të paktën merren disa prej tyre ka shumë shanse të shpëtojë. Ka shumë shanse të shpëtojë. Për mendimin tim. Sidomos tani pas vendosjes Halili. Maks, e shoh shumë vështirë. E shkon të vështirë. Shumë vështirë. Edhe Fortuzi kështu tha, është pothuajse është shumë e vështirë. Për vetë formulën që ka kampionati jon dhe rivalitetin pra, them të këtij sezoni, mendoj që e ka shumë vështirë, për shkak të distancës, diferencës që është krijuar. Tani mbas se duhet ta bëj po. Jo, arbitri do të shpëtoj. Pas parasysh aleancat që janë. Se ti je një mirë ekip në gjithë futbollin shqiptar.
Duke pas parasysh... Qa tifoz dëzjarët, pa? Aliansat që janë bërë publike, kanë nisur të bëjnë publike me lëvizjet e lojtarëve nga një kranë... Shpëton apo shpëton? Jo, mlet lejoj, mlet të aprofundoj, dhe tjetë shumë e vështirë. Dhe tjetë e vështirë? Bici? Dëgjo. Si mas teorisë të paraforësve, Tirana duhet të dërzohet dhe duhet të lejë kampionatën se Tirana ka nga kategoria. Unë themë, që ka marru gjusë me Garës, Tirana e ka hien, e ka atë autoritetin e një Tirane, nëse merë dhe arnon disa dopsi që fa që fazën e parë, sepse, si që thamë, për pare nua s'kanë nga futbolistët që kanë lujtë këtë Tirana, një, dy, nuk janë dhe shumë, mundi kënë heqë 7-8 pikë, 10 pikë Tiranës, që e qojnë Tiranën sot në vend fundit dhe mund të ishet ke 19-20 pikëshi. Prandaj, e ka kohën e duhur për të bërë korrigjimet e duhura, sepse është gjysmë e garës dhe të thuhet në një studio televizive që Tirana nuk ka asnjë lloj shpëtimi, është e mytur. Me këtë ekip që kanë, çfarë s'bën lëvizjet, është në fundit. Nuk e shoh fare është në fundit. Jo, nuk e shoh fare sportive. Nuk e shoh fare sportive. Tifozët kanë drejt. Sepse është një garë, 50% e garës është e pashvilluar. Në është ma shumë, se është fazë dytë dhe fazë, jo, fazë dytë ka fillu. Unë e kuptoj që ju jep një kurajë. Jo, jo, nuk është që e kurajë. Po, posë për i Mercato... Nuk është vetëm që e kurajë. Difozët kanë drejtë që protestojnë. Të shumë stëmë me lujtë me fmit, ma. Ato po flasë, parimi ishe domendi sanitar. Se, më falë profesor, nuk pyetë me këta si që është tani. Që se flasën për Tiranën si që është tani, po, ka shumë pak shanse. Në po flasën për Tiranën që po ndërtojë, po me disa lojtarë. Nëse kompleton portën. E ka kompletu. I duen dy sulmus. Nëse, po sigurisht që ka kohë të shqime gjithë dhe dy sulmus, dhe dojë marën. Morinën, për shumë, është një sulmus jo i keqë. Një sulmus jo i keq. Prap, nuk ka peshën asë me mellet, asë sali, asë... Mi më mirë, se këta që po përmund janë akoma të lirë. Ne nuk po bëjmë paralelizme me mellin asë me sali. Ne unë po thëmë që Morina nuk ka sulmus i keq, dhe nëse do të kishe luksin të shkonde dhe me mellet dhe sali, do ishe perfekt. Tirana do kishe një treshe sulmusish, dhe unë si Taranjerën do kisha preferu me lujtë me tre sulmus, po tu ishe me në lojarë. Një sulmus e ka marrë, thot Arbër. Tirana, më fa, ka i Brazilian, jo si ka Arbër, e ka pa kaset Brazilian. Arbër thot një sulmus e ka marrë. Tirana, i duhet dhe një tjetër. Tirana, ka marrë dy. Nuk ashtë as pak e habishme që... Si duhet farë atër. Si duhet farë atër, pas ka bëllu me Brazilian. Nuk ashtë as pak e habishme... Duhet fa tjetër dhe një. Pa jashtë. Nuk ashtë as pak e habishme që Tirana të fitoj dhe jashtë. Po që ka fshirë me fitu Tirana në basë. Shpëtan, që ka fështirë Tiranë fitu në lëshë. Të plëcoj ditë qka nërdi, bëhet fjallë për një kampionat që asë një nuk dojë fitoj 3-4 ndeshiri, është hiqë në një nga në krehu. Pse ti beson se me 3-4 futbolistë të huaj shpëton Tiranë, me 3 muaj të ueti, me 3 futbolistë që si një njeri shikon videokaset. Po jo, zatë rejtë se s'ku të huaj shme me Tiranë. Në Tiranë, në lartë e poshtë, asë një nuk dojë marrë në shëtërishë. Gjithë dojnë pikë një tjetërit. Pa erdi bërë që të randë Tiranë, Dani? O, dhe tjetër, Arbin nuk i vje keshë, që se bëjnë pak e lo opozit më ndimi. Nuk kam po vaki, unë kam punu 25 vjetë trenirë të rriturës. Qënë në 84. Së më kam po vaki, me më thanë mu kryetari bashkisë, është kërkush, me përforcu skuadrën. Kam vepru me intuitin time, kam marrë, më duhet një me mellë, më duhet një Vasil, më duhet një Arbër një tjetër, edhe kam kompletu skuadrën. Dhe i kam dhënë dëgori bashkisë, në ko, bashkia është më numër, sa ka pas mundësi, po jo në të gjitha rastet bashkia ka qenë gjithmonë vetëm thes lekësh. Ta kam pas i problem tjetër, se ka keni borë, smereshin farë me kryetarën, kryetarja kështë delegut të tjerë, borë bashkia që 60 milion lekë në muaj, dhe administrimi ka qenë i dopt, këtu ka një përgjësit malë administrimi, përse se do të merë një kryetarë bashkia me... Jo, e diku ka përgjësi bashkia, profesor, se unë e debatova, kam trefë që debatojë Tiranën, dhe ka... Bashkia ka një përgjësi, duhet që një audit brëndshëm, dhe gjitha ishtë drejtorët klubës Tiranës, gjitha administratorë, o duhet majnë përgjësi dhe qkojnë burkë, për e them publikisht, ose dalin dhe të thotë që ne nuk e kemi ne fajë. E ba dalin të apuzohet, tani, me emrin e Tiranës, kjo është Tirana fond fundit, qa... Me lejot të regoj, audit aty ku nuk është derdur asgjë. Në regullë, qovë se s'ka pra mos të apuzohet, një ishtë drejtorët, pra mos të apuzohet kotë.
bashkohem me ju në këtë pikë. Mos e akuzojmë kot, se jo, njëri të kujtojmë, sikur e kanë fajin drejtues. Jo, çoftë s'ka përgjithësisht. Me le, po. Në qoftë se flitet që Tirana ka borxhe të trashëguara, të marrin përgjegjësi ata që kanë bërë. Të marrin përgjegjësi dikush më vonë. Ky është auditi. Ky është auditi. Po. Sipas ka borxhe. Në qoftë se nuk kanë, ashtu s'kemi pse jeti. Do lejojmë gazetatorë, nga sa ti shkon ju. Dhe thoni që një X futbollist pas ka thënë pse Tirana akoma ka dhënë super në Superligë që ndër. Superligë po. Një gazetë nuk e kujtoj. Po, domethënë ishte proci po, në gazetë. Domethënë që domethënë borxhet të trashëguara, kush marr përgjegjësi për këtë? Pra, duhet një audit, më thonë, më zhëdhe, a janë reale këto, apo janë, janë fiktive që diku që shkruar për arsut në nështë? Po, borgjin, shkurë që shkurë të mërë, shkurë të mërë, nuk po dërë me ditë me kërku logërisë për borgjin. Jo, ja, thjesht diskutit. A është borgjin për 1 milion e ca dolarë, se dhe Fortuzi, nuk e tha prafërsisht. Euro, euro, euro. 1 milion e ca euro. Korrekt në valutën. Euro, të ishë bindur që është euro, të një përlogaritje kur pritejnë vertë ndodhë të një ndryshim. Presidenti Kuksi dëshiron të Tiranën, u bën një përllogaritje borxhit. Çfarë ndodh me borxhin? Ai ishte ëndër ajo në periudhën mars-maj kur Tirana nuk paguaj, kishte 6 muaj që nuk paguaj, u larguan 7 apo 8 lojtarë. Këta 7 apo 8 lojtarë bën paditë përkatëse në DZK, fituan gjyqjet dhe gjatë kësaj periudhe u kalkuluan një borxh që kap shifrën e 300 euro. Janë të faktuara dhe mund janë konfirmueshme nga cili do. Janë klub. Çfarë ndodh? Kush është fajtoria për këtë histori? Bashkia e Tiranës, sepse lojtarët e Tiranës kishin një kontratë me klubin që është nën varësinë ose ka si aksioner të vetëm dhe kryesor Bashkinë e Tiranës. Faj delegohet në mënyrë automatike pa nevojë në audit. Ai donatori që ka për kontratën, s'pa përgjegjësi fare ai donatori. Ai donatori ka Arbi, që bashkia. Arbi. Nuk ka pallë. Tu bën fjalë për borxhet që mkohet ku lutën Rudi Vata më burr. Po kur tha, që ku lutën Arsin. S'ka ma, s'ka ma lekët Rudi Vata. Edhe Miguel me Mirë të tani ai ta thisi. Miguel, ja, ja, kemi me Mirë, me Mirë, ka Tirana si klub flas. Ka ka borxhet bashkia. Nuk pronancohen për këtë pjesë. Pronancohen. Evo më sa duket pa. Okej, sta mbyllim për Tiranën, zhupa në fund. Tani janë dy gjëra. E para një herë që në qovë se do merë me të kaluarën, normalisht ta eshtë negative nga në psikologike për lytarët që janë aktualisht aty. E dyta, kush është problemi me dojenë? Atje duhet ndarë kompetencat. Jo të merën gjithë me skuadrën. Mene, do më të gjithë merën dhe asë një smerët. Dakor, sepse tani, në qovë se do bëjnë komandime në skuadrë 10 veta, asë gjë nuk bëhet. Dhe më kryesore që janë protagonistët, që janë lojtarët, duhet merën lojtarët mirë. Se ke finale lojtarët do lozin brenda fushës. Drejtuesit, trajnerët janë kanë për detyrë të përgatisin qoftë nga ana teknike, qoftë nga ana psikologjike, qoftë edhe nga pikpamja e krijimit një grupi të mirë që të futen brenda fushës. Qoftë ata nuk kanë motiv, është e kot. Për të marrë motivin maksimal e skuadrës për të shpëtuar nga kategoria, duan nivel shumë i lartë, duhet cilësi shumë e lartë dhe cilësia krijohet edhe me buxhet. E dyta, dëgjojmë që do vinë lojtar. Data 31 janar do të vijë vulën. Se si më mund të shkoj Tiranë, kur të shkoj lista Federatës Shqiptare të Futbolit dhe të shikojmë gjithë kontingentin e skuadrës, duke filluar që nga porta, deri ke sulmi, shylla kurrizore atë që thamë, portier, qendërmbrojtës, organizator dhe sulmues, qofse këta 4-5 fritar dhe me 2-3 përforcime për sa i përket krave, do janë lojtar titullar, do janë lojtar të cilët mbajnë mbi peshë, jo vetëm anën fizike, po të majdhanën psikologjike, sepse kjo skuadër është në vend fundit, si do motivohet për të fituar ndeshjet për të marrë pikët. Unë mendoj që kjo do jetë pjesa kryesore, kurse pjesët e tjera pasaj janë pjesë të dorës dytë, mendojnë që nuk duhet merren shumë me çfarë probleme shka skuadra, çfarë borxhe shkan, po duhet shikon pjesën se si mund ta zgjidhin këtë situatë. E vështirë është shumë. Por dhe një tjetër, skuadra të cilat janë rivale me Tiranën, duhet të kenë kujdes Tiranën sepse nëse Memedi sot është i lirë këtu, këtu futet lojë dhe Partizani që është për kampion. Dhe gara ka rivalitet brenda grupit. Po ashtu edhe 2-3 skuadra të tjera të cilat janë poshtë klasifikimit në vendin e 5, në vendin e 6, që me një fitore ka përcente dalin dhe në vend fundit, që ofsa ta do marrë lojtarë të kualifikuar nga skuadrat e tjera, do përforcojnë dhe do zbrazë Tirana, kështu që nuk realizohet objektivit. Me dy fitore rallazi, Tirana, 18 pikë. Shkon 18 pikë, domethënë futet në grupin e shpresës. Dhe ekipet e Tiranës do han barë? Tirana bashkon me miqt, me parafolgjit që koeficienti i vështirësisë, Tirana është në pikun më të lartë i rrezikut. Po jo se ka humb shpresën. Ka humb shpresën, është në rregull Tirana. Okej.
Unë për vlasë si trener, nëse të mjepë shansi të mesh e Tiranën, unë dëshkoja me Kurajo, me shpresa dhe binje për të shpëtu. Tirana sot me profesor ka shumë vështirë. Të shohim Tiranën e 31 janarit. Koeficienti i 31 janarit të shohim se çfarë Tirana do jetë. Okej, Tirana do të ndeshë në pak fazë të fazës që fillon. Do të mendojmë maksimalisht. Mirë, po do të mendojmë. Ta mbyllim Tiranën se na mori shumë minuta. Kalojmë me ekipet e tjera. Kalojmë pak tek Partizani. Ka nisur fazën përgatitore, ka bërë disa afrima, si ju duket ju? Në tabelë shohim Partizanin. Partizanin Themi sa në çdo rubrikë shqyqyshi në rikthy, se na pat hum nga harta komplet. Ka hum Dinamo tani. Dhe do lusim Zotin na bashkon të tre skuadrat e kryqëzitet dhe të përfaqësojnë futbollin shqiptar tre skuadrat e kryqëzitet me atë grindën me atë nivelin që kanë përfaqësuar densisht në ndër vite, sepse japin bukurinë tjetër kampionatit. Por Partizani me gjithë punën e mirë që është bërë, them që nuk është ai Partizani i Hiran, ai Partizani që jemi mësu ta shohim në vitet e bukura të Partizanit. Por ka bënë një prezantim dhe një ecje të kënaqshme me gjithë oscilacionin që ka pas. Duhet të ketë kujdes sepse nëse vazhdojnë oscilacionet me dy humje futet në zonën e vendit të dytë. Pra ndryshojnë shumë shpejt situatat në kampionatin e si vetëm sepse janë një grup skuadrash krejtësisht të ngjeshur. Zhupa, se ishtë treneri Partizanit. Jo, mendoj, objektivi është maksimal. I periudës dimrit, skuadra është përforcuar prap me lojtarë cilët janë me nivel, mendoj të janë me nivel, lojtarë cilët kanë ardhën të ke Partizani, lojtarët e huaj. Këtu të shofim, të shi profesor, po, këtu të shofim. U përshtatën shumë mirë, prodhuan edhe lojë dhe rezultate, por Partizani duhet tjeti kujtetshëm, sepse ajo që është më kryesore ke Partizani tani nuk kërkohet më për të marrë një vend stabil në tabelë shkomon Partizani po është shtuar objektivi, është shtuar edhe për të qenë kupat e Evropës. Tani kjo do një rregull loje shumë të vështirë që duhet të jenë shumë përqendruar sepse nga një anë psikologjike e lojtarëve të cilët mase nuk e kanë pas të status, duan kujdes. Kush është kryesore ke Partizani, është bërë një organizim shumë i mirë në gjithë strukturën e Partizanit. Janë fjalë të mira që mund të marrë edhe një pjesë për të bërë një kamping të mirë. Qofse ajo të realizohet, do jetë pozitive. Por ajo që është më kryesore mendoj në këto momente është që unifikimi i grupit, sidomos ke stafi, mendoj që ka dhënë domethënë rezultate të mira. Kurse pjesët e tjera pasaj, pjesën ekonomike, mendoj që e ka pas stabil me ato kërkesat që ka pasur skuadra dhe me sa lexova edhe në shtyp ka pasur disa largime. Që për mendimin tim kam qenë dhe lojtarë që kanë qenë pjesë të skuadrës që të kanë dalë nga ekipet zinxhir. Është gabuar. Duhet ishin treguar çik më të kujdesshëm sepse janë lojtarë që kanë të ardhme. Në pjesën e marketingut ata lojtarë nëse në të ardhme mund të kenë edhe kosto financiare që skuadra mund ta marrë. Kështu mendoj. Memel, vazhdim. Ja, mendoj që nga starti i kampionatit kjo skuadër është treguar në mënyrën më të mirë të saj profesionale. Profesioniste të shatosha. Pra to alkat e drejtimit teknik të njerëzve që paguajnë kanë bërë që të ketë edhe rezultate. Është menaxhuar mirë edhe ka ecur domethënë përtej parashikimeve. Se njerëzit nuk e kanë menduar që mund të ishte e dyta apo e treta deri diku. Memel, e di se e pyeti që bëri Jesi për Partizanin, ka edhe diçka mbrapa që do e bëjmë tani. Çdo futbollist që ka luajtur dhe luan me Tiranën kur ishte në Partizanit aty merë edhe duar të rokitit e tifozve. Jo, një diçka... Një diçka... Kërë qkosh, e? Po, së të vice. Një diçka nuk bje d'akord dhe Partizani, me gjithë se nëllët në vendin e dytë ka ba një prezentim të knashim, por du të kështë fillu ABC-n. ABC-n e klubit, dhe me thanë terenet. Po, i fillon. Sot, është një katrahurë e vërtet, kur shef të kompleksi Dinamo që shërviten 5-6 skuadra të Superligës. Dhe nuk shërvitet Partizan. Jo, dhe Partizani shërvitet aty shumë herë. Jo, e kam fjallin këtu që skuadra du të kenë rezidencët e tyre, më zotëri.
Zyrat ato i kanë bërë shumë mirë. Në Evropë sot i kanë rezidenca jashtë kryeqytetit. Kanë rezidenca të tyre, kanë fushët e shërbimit, kanë pingjet e tyre, nuk kanë filluar me Zyrat Partizani, me sa di unë ka bërë shumë mirë. Jo, bravo pjesën administrative. Ka filluar bravo qof. Ka filluar. Se ka Zyrat fillohet, apo do të fillohet ka fushë. Mirë, tereni është tjetër. Kanë një projekt për terenin. Kanë projekt ata. Po e zgjidhin dot. Shkolla e bashkuar, fushën e shkollës së bashkuar, është një projekt që mund të japë shteti. Miku im, të vjen keq, ju kërkoj ndjesë pas njëri, se po flas më shumë si ju, kërkoj shumë ndjesë. Jo, s'ka. Të vjen keq, kur shef ekipin e Kuksit të Dinamo, ekipin e Dinamos të kompleksit Dinamo, ekipin e Pukës të kompleksit Dinamo, ekipin e Rsegës të kompleksit Dinamo, ekipin e Krujës të kompleksit Dinamo. E kemi thënë disa herë. Komtari ka kushtet më të mira profesionale për të stërvitë në shkuat. Komtari dhe Skëndërbeu. Të duqën ke qytetet e tyre, mërë, dhe stërvitën në qytetet e tyre, mërë, sepse... Po të stërvitën këtu për arsye të Kosës, sepse gjithë lojtarët jetojnë në Tiranë, përse. A tjetër. E di pse profesor? Si punë e ekipit të Tere Krosdi. Po s'ka terene. Që është ekipi çeçenis. Atje është vetëm stadiumi. Vitin e bën në Rusi. Është vetëm stadiumi në qytetin që përmendëm. Me jetë është një fakt tjetër për shumë. Po të shohim Partizani, një skuadër e ardhur nga kategori inferiore, them që ka marr maksimumin për pjesën e parë të sezonit. Por është edhe një fakt tjetër që Partizani ka ecur paralelisht me infrastrukturën, pra me zyrat, me drejtimin profesional, kanë parasysh Prodani, kanë parasysh gjithë njerëzit e tjerë që janë në drejtimin e këtij klubi. Kështu që i them që Partizani dhe do ta bashkohej së bashku me Skënderbeun dhe Teutën, më duken tre skuadrat që natyrisht kanë ndërtuar një strukturë tamam profesioniste. Ndërsa klubet e tjera i shoh me probleme që nga drejtimi pastaj edhe deri tek gjërat e tjera. Mos kemi parasysh një fakt tjetër që Partizani ka vetëm 6 muaj në kategorinë superiore, dhe për 6 muaj i ka ndryshuar totalisht pra... Jo, si mik do të kundërshtet, prap do të kundërshtet. Nuk bëhet fjala vetëm pse ka dalë në kategorinë superiore, do të ndërtoj fushën tashi. Flas, shtëpia fillon gradualisht... E kishte shtëpinë në profesor, e nxorën në shtëpia. E ka nxjerr nga shtëpia, po... Ashtë edhe një shtëpia e taj asë... Janë bëhet 5 vjetë që e ka nxjerr nga shtëpia. Po bra. Me i dhe drejtusit që janë, brezore, kam vedëm prej një fush. Prej një vind, dronë shtatë sponsor. Nuk është e fjesht. Oke, Arbi. Pa thamë mësarëm, Arbi që ta ndërën dhe Partizanit. Oke, pa për polemika, Arbi, me rënditjen e Partizanit. Pra, ka marrë më shumë se të shmeritonte, në thonjë, za? Personalisht, me ndështë janë surpriza kampionatit. Pra, është surpriza. Nuk e kishin logaritur që në fund gjysë më sparë, sezonit do t'ishin aty ku janë. Gjykoj që duhen komplimentuar për mënyrën se si e kanë nisur, të paktën imazhin e kanë menaxhuar mirë, edhe pse ende nuk kanë një shtëpi. Besoj se nëse nuk do të gjejnë një shtëpi, nuk do të kenë të ardhme, pasi nëse nuk ke ku të qëndrosh, nëse do të jesh detyruar të lëvizësh me çantë krah, nuk do të kenë mundësi ta përballojnë financiarisht, pasi ka kosto të udhëtosh nëpër terrene të ndryshme, i marrë ato me qira dhe të stërvitesh aty. Besoj se nëse do të ketë një projekt real, pasi faktën ato që janë reklamuar dhe tani nuk kanë rezultuar tila. Ka patur një projekt në periferi të Tiranës, cili më pas... Do bëhet një super kompleks. Do bëhet në akademi, do bëhet një donatori, utroj që Zotë Sëllagu, utroj që nga sponsorizimi klubit. Mund të rishën donatorët përjetësisht dhe Partizani mund të rikthehet ku ishte. Duhet ndërtuar klubi. Premtimet janë të mëdhaja. Duhet institucionalizuar klubi dhe duhet ndërtuar një shtëpi për të pasur të nesërme. Nëse dëshiron të kesh tillë. Shembulli Dinamo apo dhe shembulli Partizani vlen për treguar se pa shtëpi nuk ke mundësi të mbjetësh. Gjithsesi duhet edhe pa kohë apo jo. Po, Aurel. Për ta realizuar. Tani jam sa duke larbi. Partizani vërtet ka marrë më shumë se realisht në fillim kur ndryshuar kjo skuadër. Sinqerisht po të flas me ta njerëz un kam për parasysh profesion kam folur shumë domethënë me ka qenë për të mos rënë nga kategoria. Me kalimin e ndeshjeve arritën te kupat e Evropës. Tani, normalisht, në të fitojnë kampionatin, pëse jo. Si Verona në Itali. Dhe me sa po shof. Jo, Verona ka ndryshim, se Verona në Itali, do me dhe në skaj qik tjetër stof. Sa Partizani në Shqipëri, po të bëjmë krasime, do me më shqyën banale, është tip Milani, Juventus, gjisesi, me lojtarët, me dëmyrët që... Mjo, po në qofë se Partizani do të dëshëron dhe vetëm të rinda aty ku është, me ata lojtarë që kishë, s'këshinë vojë për mërkatë. Aty vërdal, ndërhyrjet që kanë bërë në vëndet që kishin problem, u larguan dy lojtarë të huaj, dy tre lojtarë janë sjetë për të lënë vëndet bosh. Pasaj për anë organizimit, të mos harem, është një nga klubet për mendimin tim në këtë moment, pa parë se mungon fusha,
vendi, do më për servites, ndërsa pratë, me sa di unë, po punohet që në përmjet shtetit të meret në pronësit të klubit Partizanit, fusha e shkollës bashkuar dhe aty, dhe një ambient anës më tepër se e fushës, tjepet klubit. Jo ta këtë shteti. Mos harroni një fakt tjetër, që është duke kompletuar. Kjo pasazh diçka pozitive. Po mos harroni një fakt tjetër që është duke kompletuar edhe stafin, ha. Ka marrë një përgatitës atletik pra, ish Sportingu Lisbonës, Benfica, skuadra tjera me emër portugalisht, kështu që kjo tregon që kjo skuadër kërkon të bëjë gjëra pra. Një nga një dhe ka plane fatgjate. Okej, e mbyllim dhe me Partizan në këtë pjesë të dytë. Jam plot. Do të profesor, shkojmë pak në shtet. Se kemi kalu limit. Shkojmë në shtet, i themi se është studio. Rikthehemi sërish në këtë pjesë të tretë të emisionit. Zoti Bici, diçka shumë pak për Partizanin, që të kalojmë tek ekipet e tjera, se iki minutat dhe fillojnë komentet Facebook. Se u ndërpreva fjalën. Partizanit tash i urojmë edhe ta shohim në ambientet e veta, edhe me sa kam dëgjuar projektet i ka pregadit, edhe terrenin mendon me e bë dikun këtu në periferi, dhe të shojmë akademinë e Partizanit, të shojmë aromën e klubit të madh Partizanit, të funksionojë si një agregat i mirë për xherrën dhe për funksionimin e të gjithë institucionit të klubit Partizanit, ashtu si kanë hije një klubi të madh. Se nuk është problem, mori pikë apo s'mori pikë, këto pikë do vinë, dhe do të çojmë Partizanin në atë nivel që kërkojmë ne. Dalim te Skënderbeu. Skënderbeu, skuadra më e konsoliduar deri më tani. Skënderbeu ka hell bazat e terreneve sportive dhe është numër 1 në Shqipëri për sa i përket infrastrukturës sportive sot. Jo vetëm ke stadiumi, po shef rreth stadiumit të Skënderbeut, një mori fushash ku një sasi e madhe moshash të ekipeve të moshë të qytetit Korçës, stërviten dhe... Ka dhe një ekip të mirë. Sigurisht ka dhe ekip mirë, ka organizimin e klubit, institucioni i klubit funksionon në mënyrë perfekte dhe... Flitën dhe emrat e Canit dhe Salica. Ashtë klubi model i kampionatit tonë gjithë. Unë do t'ja vetë një shemë. Në një klub ku shkohet me qanë në stërvitje, me medhit të më kundështoj, a është klub primitiv. Sot nuk ka futbolist që shko me qanë në stërvitje. Atje i gjenë në garderob, dhe klubi Korçës funksionon këtë formë. Garderob, janë robat e zhveshës. Edhe flamurtari e ka. Bravo qoftë dhe flamurtari në pasarit. Unë në një debat me kolegët e Tiranës, në një X për ju, shifra unë Devi Mukën me qanë. O, zotë, ku shkon? Ku shkon këtë futbolist me qanë në stërvitje? Ka i koha qanës. Futbolistit dhe a gjenë robën në garderob në vetë, të varën, bluzën. Altin Sulçe 4 vite më përpara në Sport Express, kujtoj edhe sot, ka bërë i koment, kur mungon një lavatriqë. I kërish pra, i kërish pra. Një lavatriqë, një grua ti me la robët dhe me nxirë mi tha. Se të tali më kujtoj a koment i Sulçës. Pras funksionimi i një klubi më dhe, funksionimi i klubi. Gjupa Skënderbeu. Skënderbeu ka, vesh nga skuadra, si që thamë dhe këtu, nga më të mirat. Ka stabilitet ekonomik, që është më kryesore. Ka një menaxhim burimeve njerëzore duke filluar që nga administrata, ke stafi teknik, ka dublimin e gjithë lojtarëve që janë profesionist, po të shikoj sot gazetën, 20 lojtarë shkuan Portugali, dhe janë gjithë lojtarë cilët kanë nivel. Dhe ajo që është më kryesorja, me sa di, nga burimet konfidenciale, pagesat janë në ditën dhe në datën e sakt të çdo lojtarit kontratë. Është skuadra për të mundur, vetëm nëse do të mundi veten. Tani problemi ku është? Terrenet e këto Skënderbeu i ka zgjidhur ka kohë, ka krijuar një frymë shumë të mirë grupi dhe mbi të gjitha dhe mentaliteti i qytetit për këtë skuadër tregon kulturë. Ajo që është më kryesore mendoj në këto momente ke Skënderbeu është domethënë që Skënderbeu duhet të japi një marsh më përpara sepse diferenca nuk është shumë e madhe dhe mendoj që në repartin e sulmit ka diçka për të bërë sepse me një lojtar siç është Peçi. Ka nevoj Skënderbeu për blerje të reja? Ka nevoj, mendojnë sulm ka nevoj. Flitet për sulm, Sali, edhe Sali dhe Çan. Për një blerje, po mund tjetë edhe zotnia që është këtë. Edhe me mërë, për një sulmur. Ja, nuk shkon Korçë. Nuk e di, po e kam fjallë nga ana profesionale të diskutojnë.
Mendoj që ka nevojë, sepse gara është e vështirë, sidomos faza 3. Mendoj që do ketë jashtëzakonisht rivalitet dhe ajo që është më kryesorja, nganjëherë krijimi i barqeve të lojtarëve, siç i themi ne nga ana profesionale Vasil, mos marrë formën mirë ose edhe probleme të tjera që janë dhe probleme sociale, mund të ndikojnë domethënë direkt e repartisionit. Por në këto momente Skënderbeu mendoj që ka stabilitet. Memell. Dy fjalë për Skënderbeun dhe për flamurtarin ish skuadrën tuaj, ku keni luajtur. Në këto 4 vitet e fundit ka treguar një nivel të lartë futbolli. Është për mendimin tim është skuadra më profesioniste në Shqipëri. Në Shqipëri. Nga drejtimi i prezidencës, stafit dhe lojtarët. Sigurisht që njerëzit që e drejtojnë, prezidentët janë biznesmen dhe çdo gjë te kjo skuadër lidhet me biznesin. Dua të them që kur pagesat janë korrekte, në futbol merr ato që kërkon. Që kjo skuadër ka të gjitha mundësitë, ka të gjitha ato faktorë që duhen për të shpallur kampion dhe ka bërë më së miri këto 3 vitet e fundit. Flamurtari, si e shikoni gjendjen sot? Është një skuadër që është ndërtuar me pak investim. Është ndërtuar mirë, po bën mirë. Shpresoj që ta zgjidhë sa më parë çështjen e qëndrimit kategori, sepse nuk mendoj se mund të bjerë, po mund të them që mund të arrijë edhe në Kupat e Evropës. Po duke pasur rrezikshmërinë e lartë, të cilën ndodhen 6 skuadra që janë aty aty me pikë, them që duhet mendoj sa më shpejt që të fitoj pikët në të mundshme që të siguroj Superligën, sepse bien 4 këtë vit. Edhe mandej pastaj siguroj edhe qofse e arrin Kupat e Evropës. Por mendoj që është skuadër që është ndërtuar me pak financa edhe ndërtuar mirë. Arbës? Pasaj Arbës. Jo, duke folë për Skënderbeun, them që është një shembull për të ndjekur. Për hir të vërtetës, pra në qofse një president apo një klub do të ndërtojë një skuadër profesioniste, do të marrë shembullin e Skënderbeut. Në të gjitha aspektet. Që nga infrastruktura duke vazhduar pastaj deri tek lojtari i fundit apo magazinieri, themi. Përse përket pas e skuadrat e tjera, unë shof që kanë ndryshime pozitive, për shumë të flamurtarin, që ose do të flasë pak për flamurtarin, them që edhe pa lojtar me shumë emër, them që ka dalë në pajo Krenaria Vlonjate, për shumë që duen që edhe kushtet vështira, për shumë të marrin maksimumin, të marrin maksimumin skuadrës. Flamurtari është në ujra të rubull takë të vitë. Pavarësisht, në qofë se do të kishte edhe 3 pikët e heqë nga Komisioni Disiplinës, sot flamurtari do ishte në vëndytë. Për hirë të vërtetës. Dhe vërë edhe një fakt tjetër që edhe trajneri Gjoka është futur tek mentaliteti Vlonjat, dhe natyrisht është përshtatur mjaft mirë me këtë ambient dhe them që lojtarët dhe grupi që ka është duke i marrë më të mirën. Por thash unë surprizën dhe skuadrat që shikoj që mund të jenë rivale të drejtë për drejta me Skënderbeun, shoh Teutën dhe Kuksin. Teutën dhe Kuksin pra e drejtimit teknik që kanë dhe natyrisht pastaj edhe për mënyrën se si po menaxhojnë këto dy klube. Arbi, Skënderbeu synon të përforcohet edhe më shumë. Skënderbeu ka probleme me numrin e tuajve. Lejojnë vetëm 4 në fushë, Skënderbeu ka më tepër se 6. I duhet shqiptar tani, se duhet shqiptar. Shqiptar nuk ka. Shqiptar ka, janë 3. Një është për mjeli, për mjeli s'do shkën. Një kemi në studio. Çani, së është i lirë akoma? Çani edhe mund vipa, s'besoj. E komplikuar. Duhet e vështi. Për të mbyllur argumentin e Skënderbeu, është një biznes i cili funksionon, dhe në biznes nëse nuk investon, nuk mundesh të përfitosh. Në kohë që investua, tani po menaxhojnë gjithçka kanë përfituar në vitet e para dhe po e bëjnë mjaft mirë. Ngjashëm është dhe rasti i Kuksit, por duket se janë në fazat e para të asaj që bëri Skënderbeu, por fatkesia e Kuksit është se Skënderbeu nuk kishte një rival, Kuksi e ka një rival për të mundur. Aurel. Në qoftë se Skënderbeu bën fillimin me këtë vit, ashtu siç bëri mbylljen, do të jetë shumë e vështirë për kundërshtarin që ta arrin, besoj. Si tregoj një qëndrueshmëri, nëse vazhdon me këtë vimësi, nuk besoj që ende si parti jam çik kundër, unë besoj Partizani dhe Kuksi janë rivalet, jo Teuta. Si Partizani, si Kuksi dhe të tjerët, besoj që nuk mund bajnë një ritëm konstant disa ndeshje rresht fitore që gjë që Skënderbeu mund ta bëj. Në qoftë se merr dhe një sulmues cilësor, atëre për mendimin tim është shumë e vështirë që dikush t'ia rëmbej
këtë sezon kampionatit. Nësa për Flamurtarin, jam shumë dakord që... Ka nevoj për mërkato, po? Por ruan grupin? Ka nevoj, jo për shumë. Nuk ka nevoj për shumë. Një sulmues cilësor. Duhet një sulmues i cili t'i garantoj minimum një gol për ndeshje. Jo që po ka, po has çik vështirësi, po të vëmë këtë vit se Page nuk është më ai Page se tani Page ka kalon, po kalon vitet. I mbeti emri. Po s'ka. Por nuk ka emri. Page është lojtar i mirë, po mund të vi nga kondicioni fizik sepse. Jo, ka dhe sulmues. Ë, mos ka më edhe edhe lojtari, edhe një lojtar shumë që ka qen dhe është ende barometri Skënderbeu, Blendi Shkëmbi dhe ai nuk po rinohet me kalimin e viteve. Tani janë ca gjëra që kalojnë vite dhe do duhet menduar për zvendësues. Ka edhe ka investuar te Kriba. Ka investuar te Kriba pa sulmues për këtë vit, mund të flas për këtë vit, mund të ecë. Ndërsa për Flamurtarin besoj që trajneri Enesjoka duhet përgëzuar me ato probleme që ka pasur Flamurtari, ka arritur ta mbajë këtë skuadër në bëj disa fitore që askush nuk i priste, është sepse të jemi realist Flamurtari në qofse nuk është bërë disa fitore të papritura për nivelin si shi... fiton fush vetë për pyesje. Pa bërë këto fitore tani do flisim Flamurtarin aty diku afër me Tiranën. Gjithë në gjithë. Okej, dalë tek ekipi zotë Vici. Sigurt të kishte ato 3 pikë që janë hequr. Do ishte në vend dytë pra. Vend dytë. Zotë Vici, Vllaznia pret shumë mërkato, po as i emër deri tani. Përfshim te Vllaznin edhe shkurt lutem se po na ikin minuta. Vllaznia, Teuta dhe Kuksi. I koment për 3. Po Vllaznia ka një kontingent futbollist mjaft të talentuar, të dalë nga shkolla, nga Akademia e Futbollit Shkodran. Është karakteristik që ata të mundin në çdo moment kur se pret, kur ata banë zotër të topit, e luajnë shumë mirë topin. Në momente që ata kërkojnë për të ballafaquar në ballë të gjerë, kuptohet nuk e kanë potencën e duhur të skuadrave të Kuksit as të Skënderbeut, por ama me një gjykim më të saktë, ndoshta i është hangër haku në 2-3 neshe që mund të kishin një klasifikim më të mirë. Kujtoj këtu neshen e Lushnjës, në Lushnjë 2-2, kur i ka anullu 2 gola që gjithçka mund të ishin, anullim nuk mund të ishin. Dy fjalë për Teutën dhe Kuksin. Skuadra më aktive. Teuta ka pas pak oscilacione, nuk është ajo Teute e vjeshme, bani një fillim shumë mirë, edhe psoj 2 humje në fushën e vetë, bani dhe levizin e trajnerit, nësa Kuksi është gju shumë bukur, a fut shumë bukur në garë, dhe menoj që do tjetë i rëzikshëm në këte garë të ashtë për të sulmues Skënderbeun së bashku me Partizanin. Zhuba Teuta, skuadra më aktive me 11 lojtarë të afruar dhe më tani. Ja, një ekipitar. Mendoj është bërë një projekt afat gjatë. Po. Po të shikosh nga pikpamja teknike, do me thënë, qoftë nga stafi teknik, qoftë edhe nga prurit që ka Teuta, me sa ka informacion ka dhe prurit përsa i përket preparatorit fizikë dhe trajnerit portierve i kanë marë nga jashtë. Kjo është, do me thënë, një zgjidhje teknike shumë e drejtë nga trajneri. Pjesët e tjera pasaj i prurit që janë, do t'i shikojmë. Janë lojtarë të cilët nuk i njohim disa. Mendohet që njerëzit cilët të manaxhojnë dhe drejtojnë skuadrën janë njerëz profesionistë. Mendohet që duhet të kenë sjell kualitete për të përshtatur dhe me mentalitetin e kampionatit shqiptar. Pak a shumë trajneri e njeh anën psikologjike, sepse u bë rreth, mos gaboj, 2 muaj, gjysë 3 muaj që është në Shqipëri. Dhe ajo që është më kryesorja, fazën përfitore e cila do bëhet jashtë në këto momente, do t'i japi një spunto për të vënë dhe pikat mi për këta lojtarë të cilët kanë ardhur. Mendoj që ka larguar disa lojtarë titullar, mbase nuk ishte momenti për t'i larguar në këto momente, sepse në momente të caktuara mund të ketë nevojë edhe për eksperiencën e këtyre lojtarëve. Megjithatë, mendoj që është në objektiv kryesor, objektivi i Teutës si vetë është investimi që është bërë për të fituar titullin kampion, nuk është më siç ka qenë vitet e tjera për kupat e Evropës. Mendoj që duhet nga pretendimet kryesore për dalur, domethënë, në këtë lloj objektivi. Kurse për sa i përket Kuksit, Kuksi është skuadër e cila është e kompletuar. Mendoj që ka lojtarë të cilët kanë bagazh shumë të mirë, qoftë psikologjik, qoftë edhe teknik. Kanë dhe eksperiencën e kupave të Evropës. Donë që kujdes për sa i përket ndeshjeve të cilët kanë në transfer, ka pas disa oscilacione Kuksi, por ajo që është më kryesore mendoj unë që Kuksi e rimori veten. Dhe rimarja vetes, mendoj që do t'i japi frymarrje të mirë për ecurin e kampionatit.
Në Melli, tregu i huaj sërisht po mbizotëron. Po mbizotëron. Ka një rënje të futbollit shqiptar? Pra të prodhimit vendas që nga koha për shembull Brezi juaj, lojtar tjerë, ose ku ka nivelet far... mesatare. Mendoj unë. Siç ka qenë. Megjithatë personalisht pa pasur asgjë kundër tuajve, nëse reduktohet numri i tuajve, sigurisht edhe cilësia do të rritet. Do të jepet më tepër për parësi futbollistëve vendas. Si djemve të rinj, ekipeve zinxhire do të prodhojnë lojtarë më tepër. Kjo mendoj se do të jetë një nga faktorët më të rëndësishëm. Tash okay. Tregu juaj pa treg tuaj nuk ka, do marrësh lojtarë tuaj sepse do të duhen. Po mbizotëron shumë. Katër mbrojtësa janë të mirë në Shqipëri, që të mbrojtësa. Filani. Ju do të prodhojmë se nëse ne i marrim gjitha, për shembull, mirë, po kjo prodhimi i riciklimit nuk bëhet me një vit, bëhet me 5, 6, 7 vite, kupton? Riciklimi nuk bëhet me një vit, sepse tani që të vinë ata filizat, ata djemtë rinj nga akademitë do kohë. Do kohë. Okej, Max. Laçi, Kastrioti, Lushnja, Bylës. Atëherë nëse do të fisja për Laçin, them që garanci është trajneri Nica dhe grupi që ka për 5-6 vite që luajnë bashkë. Edhe renditjen e ka pozitiv. Po, dhe them që është një skuadër që e konsoliduar për kampionatin tonë. Kastriot. Përsa i përket Kastriotit, e shikoj skuadrën më të rrezikuar dhe më në vështirësi për faktin sepse është klubi që patim shumë oscilacione, them gjatë pjesës parë të sezonit, sidomos në javët e fundit. Shoh një përsa i përket Bylisit, ka disa lojtar të larguar ku kanë parasysh kapiteni Ristevski dhe Izuçukun, dy pika shumë të rëndësishme, por te kjo skuadër them që presidenti ka planesh një garanci, duke qenë se është nga prezidentë pak që jeton 24 orë në 24 pra me skuadrën dhe për futbollin. Dhe them që president tillë për shembull japi garanci. Te Lushnja është do të thoshja edhe kjo skuadër në vështirësi për faktin sepse ka vetëm dy garanci, që është publiku i zjarrt. Natyrisht edhe grupi i lojtarëve vendas, por kjo nuk mjafton për të mbijetuar them në kategorinë superiore, kërkohet pa cilësi më tepër. Dhe do të shtoja pastaj edhe Besën e Kavajës, e cila e filloi jo mirë, por që gjithçka pastaj erdhi në rritje, derisa e mbylli me trajnerin Mirgjyshi ato javët e fundit dhe kapi them ato që konsideroi zona deri diku e qetë për të pjesë parë të sezonit. Aurel, katër ekipet që rrezikojnë më shumë. Laçi nuk është një. Laçi nuk është. Laçi nga ato skuadra që mund të futet në Evropë. Pra, kemi që rrezikojnë Tirana, Lushnja, Besa, Bylës. Këto mbetën, edhe Kastrioti. 5. Vllaznia është nga më të rrezikuara. Edhe Vllaznia e futbollit. Nëse ka probleme, nëse vazhdojnë nuk arrin gjën merkato dhe vazhdojnë këto konflikte midis pushtetit lokal dhe qendror, i jepen parat, nëse fillojnë të jepen parat normale, do futet vallë Vllaznia. I bie tani që mos bien. 6 i futur. Them që 8 skuadra janë të rrezikuara. 8 skuadra. 8 janë të rrezikuara. Marrim një, po të marrim një skenar kështu të çmendur, sikur të dërgjen në presidentin Skënderbeu dhe Skënderbeu mund të bie nga kategoria, por nuk fitoj asnjë ndeshje. Në këtë moment gjithçka ndodh. Ja. Është shkëputur asnjë. Do të ne po flasim. Skënderbeu që të bie nga kategoria të bëhet atë që bëri Dinamo. Tash pra një skenar të çmendur. Tani po flasim me pikë edhe për veten, edhe për Skënderbeu. Madje edhe pikët se vura Migeni tha në fillim që 40 ca pik. S'ma të mundet të arin 20 pik ta një të bini, diku dhe të 30 ca shi, se dojë të lukë shumë. 39 shpëton, thë mu. Unë shtëm 39 shpëton. 39 automatikisht, po diku aty të 30 dhe dojë, se dojë shumë luft e egrë. Duke njoftë nga brënda, apo mënyrën se si zhvillohen në gjarë në disa klube, në Shkodër ka probleme të brëndshme, institucionale, në Lushnjë ka probleme pagesash, parashikohet e kësot lojtarësh, në ballë shka një rënje të dukshme të cilësisë, ndërkohë që Kruja besoj se është skuadra Kastrioti, është skuadra më e rrezikuar, duke e lënë më njëan Tiranën që është absolutisht e rrezikuar. Besoj se mes këtyre skuadrave do të garohet për 4 bileta në inferiore. 4 bileta. Të tjerat i përjashtuar. E javë e fundit e gushtit do përcaktoj shumë gjëra. Do shojmë në një shpërthim këshu në të edhoma e zgjidhjeve të konflikteve, kërkesa nga gjitha lojtarë që si janë paguar, sepse duan të ndërojnë skuadrat. Dhe javë e fundit e gushtit, e janarit, falë, janarit, gjithmonë me merkaton e verës, javë e fundit e janarit do ketë shumë ndryshime. Mund që kemi një skuadër që tani na duket solide, bie fjala Lushnja ose Besa, që mund të shpërbëhen, se kanë kontradikta të brendshme midis drejtuesve. Okej. Në Melli një pyetje të fundit, edhe pse keni pasur një karrierë të pasur, nuk është se keni pasur hapësirë për të luajtur në kombëtaren tonë. Jeni ndjerë zgënjur nga kjo gjë? Mund të kishit luajtur më shumë? Çka kam arritur në karrierën time? Kam falendëruar Zotin, familjen, domethënë që janë përkushtuar.
sigurisht jam përkushtuar karrierës time dhe vetes time me mise me shpirt. Në gjitha dhe... Je ish gënyur për shumë nga trenerët e kombëtarë që nuk është të kanë thirrur shpesh edhe kur ke qënë kulmin tëndë, në formën më të mirë. Pjesë dhe më thënë që s'ka interesuar në njërë. S'ka interesuar në njërë. Jem apo mos jem, nuk ka qenë një obsesionin matë. Ke pas momentet ka rejtë që ke pas... Sigurisht dhe rejtarë të shiron tjetë atje, po në ato momente janë partë arsyshëm të thiren... Lojtarë tjetë. X lojtarë, janë thirur ata. Problemi madhë është këntare. Kemë mbritur në fund. Kemë mbritur në fund dhe përmbrojme në sotme. Zoti Bici, falemderit që ishe sot i praneshëm me ne. Falemderit. Zoti Zhupa. Falemderit Zhupa. Falemderit Pepa. Falemderit Tashi. Falemderit Arbi dhe... Gjetu. Urojmë të ketë... Shëllash Tirana. Ketë së ketë në kato të bushme deri më 31 janar. Pritje surpriza. Pritje surpriza. Falendej. Falendej dhe ju të ndëruar të shikues që keni qëndruar me ne. Ritransmetimi jonë është nesër në mesditë në Channel One dhe për çdo informacion mund klikoni në faqen tonë të Facebooku se si kemi bërë reklam fare. Sigurisht, në Ora Sport aty mund të komentoni. Javën e ardhshme do të diskutojmë një temë shumë interesante. Dinamo, çka qen, ç'është dhe çdo të bëhet. Ilias Çeço dhe personalitete tjera do të diskutojmë për Dinamon e djeshme dhe Dinamon e sotme. Natë mirë. Deri atëherë, takofshim.